Aleksej Navalni ishte në prak të lirimit në kuadrë të një shkëmbimi të burgosur ishtë ditën kurvdiq. Kështu ka bërtë ditur aleatja e ti Maria Pevqik, si pasë cilës opozitari rusë do të shkëmbej me Vadim Krasikov, një vrasës rusë me pages, që po shlua një dënim me burgim të përjeqën për vrasje në Gjermani. Dy shtetas Amerikan që aktualisht të mbajnë të burgosur në Rusi ishin gjithashtu pjesë e marveshjes, deklarojë Pevqik, duke shtuar se negociatat ishin në fazën finale më 15 shkurt por të nesër me naval një ndëroj në qëllin e ti në kolonin penale të Siberis, ku pëshluen të një dënim 19 vjeqar për akuzat të motivuara politikisht. Autoritetet e burgu deklaruan se 27 vjeqari ishte ndjerë keq pas një ecjet të gjatë. Zonja Pevqik, që është gjithashtu kretare e fondacionit antikorupcion të Navalnit, saktësoj se negociatat për shkëmbimin e të burgosurve po zhvilloheshin prej dy vitesh. Pas njësje së pushtimit të Ukrajinës nga Rusia në shkur të 2022-shit, u bëjqarë se Putin nuk do të ndali për para as gjëje, për këtë arsye Navalni duhet të liroj sa më parë dhe me gjdo kusht, deklaroj Pevqik. Si pasaj, Navalni do të liroj në kuadrë të një shkëmbimi dhe zyrtar Amerikan dhe Gjerman ishin të përfshirë në bisedimet me palën ruse.